Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, kundër të tjera sot, do të keni mundësinë të ndiqni. Kur na ndajnë edhe 5 ditë nga zgjedhjet parlamentare të 11 majit në KZAZ të qarkut Gjirokastër, ka mbërritur infrastruktura zgjedhore që përfshin logjistikën monitoruese dhe dhomat e fsheta, ndërsa pritet të mbërrijnë edhe pajisjet pej. Këtë e bën të ditur kryetari i KZAZ-s numër 81 Gjirokastër, Yasemin Gjollesha. Kanceri i gjirit edhe ai i qafës së Mitrës janë plotësisht të shërueshëm nëse zbulohen herët. Të paktën këtë apel bëjnë bluzat e bardha të Spitalit Rajonal Omer Nishani, duke i kërkuar femrave të kryejnë mamografin. Veis Basha është blegtori nga Lazarati që porritet çdo vit të numrin e krerëve të imtave. 60 vjeçari e nisi si fillim me 50 kokë të imta, ndërsa sot ai mbarështron mbi 300 kokë dele, duke u bërë një shembull i përkushtimit dhe punës së palodhur në blegtori. Në një kohë kur shumë zanate po humbasin, ai ka zgjedhur të japë jetë njërit prej tyre duke e kthyer në pasion të përditshëm. Jani Zhaka nga Përmeti shtron rrugë dhe ndërton me guret e lumit vjos, një mjeshtëri që e ka ushtruar edhe jashtë vendit, por që sot dëshiron ta zhvillojë mëtej në vendlindje. Ju njohim tani më gjerësisht, kur na ndajnë edhe 5 ditë nga zgjedhjet parlamentare të 11 majit në KZAZ e qarkut Gjirokastër, ka mbërritur infrastruktura zgjedhore që përfshin logjistikën monitoruese dhe dhomat e fsheta, ndërsa pritet të mbërrijnë edhe pajisjet pej. Këtë e bën të ditur kryetari i KZAZ-s numër 81 Gjirokastër, Yasemin Gjollesha. Në listat e bashkisë Gjirokastër numërohen 40.510 zgjedhës që do të votojnë në 65 qendra. Pranë KZAZ-s numër 81 kanë mbërritur edhe kutitë e votimit, të cilat do të shpërndahen ditën e shtunë pranë 65 ambienteve që do të shërbejnë si qendra votimi në gjithë territorin e bashkisë Gjirokastër. Ato janë vendosur në Pallatin e Sportit, ku është instaluar Komisioni Zonal i Administrimit të Zgjedhjeve Parlamentare të 11 majit. Janë 65 kuti për çdo qendër votimi, gjithashtu krahas këtyre kanë ardhur dhe kuti rezervë, të cilat janë 9 copë, domethënë të cilat përdoren ose në rast të dëmtimit nga një kutie, ose kur një kuti, një qendër votimi ka mbi 500 votues dhe kutia mbushet, atëherë ne përdorim një kuti rezervë, që mos të ngelet asnjë vot pa hedhur në kuti. Ndryshe nga herët e tjera, këtë vit kemi një risi që vulat dhe kutit nuk skanojnë, nuk mbushen më me dorë, por skanojnë. Në bazë të një programi që ne kemi të shkarkuar në një aplikacion, ne skanojmë me barkodin e kutisë, skanojmë dhe vulat dhe automatikisht sistemi i merr të gjitha dhe na del prituar çdo gjë që i duhet një qendër votimi. 24 orë para zgjedhjeve, siç e ka dhe ligji, duhet të shpërndahet baza materiale. Dhe ditën e shtunë, duke filluar që në mëngjes, ne do fillojmë që në qendrat më të largëta, duke afruar dhe qendrat më të afërta, domethënë që mos të ketë fluks dhe mos të presin njerëzit në radhë, do shpërndajmë gjithë baza materiale. Nga gjithë baza materiale domosdoshme për ditën e votimeve, sipas kryetarit të KZAZ-s 81 Yasemin Gjollesha, mungojnë vetëm pajisjet elektronike të identifikimit, të cilat pritet të vijnë të mërkurën. Si shikoni, kamerat kanë ardhur dhe mungojnë vetëm pajisja pej, e cila merret me identifikimin e votuesve. Kodet e sigurisë kanë ardhur të gjitha, vulat e kryetarit, vulat e qendrës votimit pothuajse të gjitha kanë ardhur, gjitha proceset kanë ardhur dhe pothuajse është gjithçka gati për të zhvillimin e procesi. Pajisjet pej kur do të mbri? Pajisjet pej maksimumi ditën e nesme do të jenë këtu. Në listat e bashkisë Gjirokastër numërohen 40.510 zgjedhës, ndërsa në rang qarku nga diaspora pritet të votojnë mbi 8.000 emigrantë. Ndjekim në këto momente takimet elektorale që kandidatët që garojnë në zgjedhjet e 11 majit kanë zhvilluar me banorët. Drejtuesja politike e Partisë Socialiste për qarkun Gjirokastër, Mirela Kumbaro, dhe kandidati për deputet Tërmet Peçi janë dalur së bashku në qytetin e Tepelenës. Kumbaro u shpreh se gjatë 3 mandateve kjo bashki ka qenë në vëmendjen e qeverisë shqiptare, e cila do të vijojë të zbatojë projekte të tjera për zhvillimin e kësaj zone, ndërsa kandidati Peçi ka kërkuar nga banorët të votojnë numrin 5 në 11 maj për të vazhduar vetëm përpara. Ne duhet bëjmë një ekip i pandalshëm me Mirela Kumbaron e deri tek i fundit në listën ngaruese që jam unë, që jo Tepelena, po gjithë qarku jon të vazhdoj përpara me numrin 5 Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. E unë më mirë se këtu në Tepelen, duke pasur privilegjin e madh të jem përfaqësues, të jem zëri juaj në këto zgjedhje, nuk ka më mirë se ku të kërkoj fjalën
besën dhe votën tuaj. Për të parën herë ky qark në këto 12 vjet ka pas vëmendjen që nuk e ka pasur asnjëherë përpara, nëse ka një bashki që është mbështetur shumë fort nga qeveria dhe nga të gjithë ministritë dhe shokët tanë që punojnë për zhvillimin e Shqipërisë në qarkun ton, është Bashkia Tepelen. Është Bashkia Tepelen sepse është edhe si një kartolinë prezantimi, por është Bashkia Tepelen sepse jeni ju. Jeni ju që keni treguar që kur ju jep dorën, kur ju jep mbështetjen, dini ta ktheni atë në besim, në punë edhe në zhvillim. Prandaj, në radhë të parë ju jam shumë mirënjohëse edhe në emër të qeverisë po doni, edhe në emër të partisë. Nuk mund të ketë Tepelena vetëm një vic, apo vetëm një lek dush. Se kam fatin e madh që bashkë me Tërmetin i kam shëtitur të gjitha njësitë administrative të Bashkisë së Tepelenës. Nga kjo anë e Vjosës në Lapëri e nga jo anë e Rëzës. Edhe jemi marrë me çdo problem, është programi i Partisë Socialiste që ka kuptuar që në 2014, kur asnjëri nga ne nuk e njihte fjalën agroturizëm dhe nuk e imagjinonte se si mund bëhet turizëm me blegtori, e si mund të bëhet turizëm me bujqësi, sot na duket një normalitet. Dhe jemi vetëm duke numëruar bujtinat që shtohen nga Qarshova e Përmetit deri në Kurvelesh, nga Anvjosa e Memaliajt e deri në Libohov. Për të parën herë, lista e kandidatëve për Partinë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës është një listë autoktone me njerëz të lindur këtu, të rritur këtu, që kanë krijuar familjet e tyre këtu, që keni lindur fëmijët tuaj këtu dhe që jeni të vendosur të jetoni në qarkun e Gjirokastrës bashkë me fëmijët dhe bashkë me familjet tuaja. Kjo është garancia më e madhe që kjo listë jep qarkut të Gjirokastrës edhe Tepelenës për thënë, ne jemi këtu për ju, me ju, bashkë me ju, deri për sa kohë. Gjithë qarku i Gjirokastrës do të na japi besimin. Mëtej, Kumbaru së bashku me kandidatin socialist Pirodhima janë takuar me banor të fshatit Karjan në Lunxhëri. Prej andej, drejtuesja politike i qarkut Gjirokastër Mirela Kumbaru u shpreh mbi investimet që ka përfituar qarku Gjirokastër si në infrastrukturën rrugore, ujore e të tjerë, për të ndalur te agroturizmi, për të cilin as nuk flitej para 12 vitesh. Shumë faleminderit që më mirëpritët, që na mirëpritët gjithëve. Kam kuptuar ndjerë se sa jashtëzakonshëm është ky qark. Se si mund të rrinë të gjitha bashk, edhe Lunxhi, edhe Gjirokastra, edhe Libohova, edhe Dropulli, edhe Përmeti, edhe Këlcyra, edhe Toskëria, edhe Labëria. Dhe nga Memaliaj deri në Sotir të Dropullit ka njerëz shumë punëtor dhe ka një arsye pse sot ky qark që deri 10 vite, 12 vite më parë ishte i harruar. Qytetet pa ujë, qytetet, Gjirokastra pa ujë, sot është 24 orë ujë. Dhe jo vetëm Gjirokastra, Përmeti, Tepelena, Këlcyra, Libohova, janë të gjitha investime në infrastrukturë rrugore dhe ujore të bëra në këto 10 vite. Po jo thjesht për ujë apo për rrugë, për banorët. Më shumë se kaq. Janë investime për zhvillim. 10 vite më parë nuk fliste njeri as për turizëm në Lunxhëri, e as për agroturizëm, e as për bujtina. Dhe në të gjitha fshatrat ku unë shkoj, kanë filluar këto iniciativa të reja, sepse po kuptohet që kjo është e sotmja, kjo është dhe ardhmja. Ne nuk do bëjmë industri të rëndë, as në Karjan, as në Lunxh, as në Gjirokastër dhe as në Përmet. Turizëm, edhe bujqësi. Dhe kush më mirë se sa ju, bujqe blegtor,
që përgjithsisht keni prodhuar për konsumin tuaj edhe për të shitur. Sot jeni pjesë e një zinxhiri që furnizon një industri të re, që është industria e turizmit. Më vjen shumë mirë që ju e mbështesni shumë hapur Piron, dhe më vjen shumë mirë që të gjithë kandidatët e Partisë Socialiste në të gjithë qarkun kanë mbështetjen e trevave të tyre, të bashkëqatarëve të tyre, dhe jam e bindur që Piro do të jetë zëri juaj në parlament. Sikurse do të jem dhe unë zëri juaj në parlament, sikurse do të jenë edhe shokë të tjerë nga lista jonë që do të votohen nga qarku i Gjirokastrit. Unë dola në fshat pas fshatin më përpara se të fillonte ky takim, vajta në përshpite të gjithë banorëve që unë gjeta aty në përporta, se kështu jam mësuar dhe këtë fushat ta bëj, derë më derë, port më port, dhe të dëgjoj dhe problematikat e tyre që kanë. Vizioni Edi Ramës është ai që do të kthej fshatrat tona, qytetet tona ashtu si ne i duam. Dhe në këtë mandat qeverisë do të bëhen shumë punë, do të filloj aeroporti i Gjirokastrës, do të bëhet unaza e Çajupit dhe Zagorie, duke bashkuar program Zagorie me pjesën e Libohov, turizmi, është ajo që do të heqë pas edhe blegtorin, edhe bujqësin, edhe të gjithë të zinxhirin e konsumit. Kryeu i Partisë Demokratike dhe i Koalicionit Shqipëria Madhështore Sali Berisha ka përmbyllur takimet elektorale në qarkun e Dibrës duke zhvilluar një miting elektoral në qytetin e Dibrës, në të cilin ka shfaqur alternativat e opozitës në zgjedhjet parlamentare të 11 majit 2025. Në fillim të fjalës së tij, Berisha ka vlerësuar mikpritjen e dibranëve dhe dibraneve për pritjen e arzakonshme, entuziazmin e cila sipas tij paralajmëron fitoren historike të opozitës shqiptare në zgjedhje. Sipas Berishës, në këto zgjedhje çdo dibran edhe dibran, çdo shqiptar dhe shqiptare takohet me historinë më 11 maj. Mirëjohje në të pakufishme për këtë pritje të jashtëzakonshme, për këtë entuziazëm, për këtë dritë të fitores historike të opozitës shqiptare në 11 maj të 2025-ës. Mirëjohje të pakufishme për mbështetjen e çmuar, për qëndrimin tuaj, të paardhësve tuaj, në anën e drejtë të historisë, në anën e Shqipërisë, në anën e kombit. I dashur Zoti Xhelal Mziu, kryetar, udhëheqës politik i Partisë Demokratike dhe Aleancë për Shqipërinë Madhështore për qarkun e Dibrës. Të dashur kryetar të Partisë Demokratike të rrethit Dibrës, Bulqizës dhe Matit. Të dashur kandidate dhe kandidat për deputet në Kuvendin e Shqipërisë, përfaqësues dinjitoz të qytetarëve të qarkut Dibrës dhe të mbarë shqiptarëve. Të dashur miq, u mblodhem sonte në këtë miting, mitingu i fitores, mitingu me të cilin ju përcjellni nga ky bulevard historik që man emrin e një burri të shquar të kombit e Lezi Sufit, mesazhin e dashurisë për Shqipërinë dhe kombin, për Dibrën, Bulqizën dhe Matin, mesazhin
e ndarjes me 11 maj nga një keqe e madhe që kaploj Dibër Matin mbar Shqipërin këto 12 vite. Mesazhin e ndarjes me 11 maj nga pashiqi shqiptar, shqipfolës, i cili u bëri shqiptarve të këqijat më të mëdha që ata kanë njohur në historinë e tyre. Çdo dibrane dhe çdo dibran, çdo shqiptare dhe çdo shqiptar, me 11 maj takohet me historinë. Me 11 maj merr vendimin e tij solem për të ndarë Shqipërinë nga diktatura e krimit, drogës dhe vjerimit shqiptarve, për të ndra kombin, për të ndalë kombin nga një rrokullisje që se ka njohur në shekuj e shekuj me radhë. Të dashur miq, fatbardha, mësuesje e nderuar, udhëtuese, Edi Rama e la shkollën e la në Dibër, shkollën pa fëmijë, shtëpinë bosh. Do të shtoja me dhimbje shumë të madhe, shkollën pa fëmijë, shtëpinë bosh dhe djepin bosh. Kur ndonjëherë si kombë, kur as i luft, as i fatkeqësi nuk na ka boshatisur ne në këtë mënyrë. Po vi nga mati, një matjane e zonja, e aftë, e shkolluar mirë, por që ka ardhur të punoj për matin dhe Shqipërinë. Njoftoj se mati vitin që kaloi kishte 13 lindje. Erseka në një vit pati vetëm një lindje. Kur ndonjëherë ne nuk kemi zbrazur, nuk kemi boshatisur në këtë mënyrë. Çfarë ndodhi me ne? 12 vite miqtë e mi. Lëvizjen e lirë. Lëvizjen e lirë. Këtë të drejtë madhore të çdo qytetari, Edi Rama e përdori për të përzënë shqiptarët nga Shqipëria. Edi Rama me regjimin e tij përdori kundër shqiptarëve armë më të egra të regjimeve më të shtjerëzore, përdori varfrinë, njerimin, pavundësinë, skamjen, për të boshatis Dibrën, Matin dhe Shqipërinë. Fermerët e Dibrës falimentoj njeri pas tjetri, sepse ju hoqi subvencionet, hapi doganat, prodhimet e subvencionuarat fermerëve të Ballkanit dhe veçanërisht të Serbisë vërshojnë sot dhe në tregjet e Dibrës dhe të Shqipërisë 80% e frutave, zarzavateve vijnë nga jashtë, ndërkohë tokat mbeten djerë ose prodhimet kalben në Shqipëri. Sot me qindra mijëra shqiptar vdesin se nuk marrin dot ilaçet që u duhen për sëmundjet e tyre. U premtoi shqiptarëve ujë 24 orë.
Kryetari i Partisë Socialdemokrate Tom Doshi nga Saranda i bëri thirrje qytetarëve që të votojnë Partinë Socialdemokrate si e vetmja që ka një program social për të mbështetur shtresat në nevojë. Unë e du për shtetin me ju shërby ju. Me ju shërby të varfnëve, të smurve, pensionistave, mas me mungu i lachet. Jam forse tret në Shqipni. Jena dhe nesër forse tret, komisioner kena 6.000. Unë kërkoj për jush të angazhoni dhe të na votoni që të votoni për vendin tuaj. Shumë njerëz sot, mas me paken ti, s'kena dash me ik me votu. Unë ju bajthire të bashkoni gjithë bashkë. Doshi tha se Saranda përballet me disa probleme prej vitesh të cilat nuk kanë gjetur zgjidhje, ndërsa i bëri thirrje që të mbështesin PSD më 11 maj. E di problemet që i keni në zonë, problemet me legalizimet, me certifikatat e pronësisë. Kjo smunja është gjithkund. Ju shihni Saranda s'ka ujë, ujë derdhet në det, do të me që ujë në Itali nëpërmjet turbacioneve. Asnjë politikan që keni votu deri sot nuk ka pas njëjë se po s'pate gjanë shpirt me një mund tjerë, nuk mund bash kur gja. Kam shumë malësor, mirëditor që kanë ardhur me jetu me ju këtu. Njën veti njësoj si ju, sigur kanë linë këtu. Kjo është një mesazh i madh, na malësorët dina me respektu të tjerët. Ku do që i keni, në Greqi, me sin ku keni. Punoni se kjo është java fundit. Në këtë javë të fundit të fushatës elektorale, takimet e kryetarit të PSD-s Tom Doshi me elektoratin do të vijojnë më intensivisht në të gjithë Shqipërinë. Kanceri i gjirit dhe ai i qafës së mitrës janë plotësisht të shërueshëm nëse zbulohen herët. Të paktën këtë apel bëjnë bluzat e bardha të Spitalit Rajonal Omer Nishani duke i kërkuar femrave të kryen mamografin. Gjatë muajit prill, rreth 60 femra janë paraqitur pranë spitalit për të kryer kontrollin e kancerit të gjirit. Përveç muajit tetor, edhe prilli ka qenë një ndër muajt e ndërgjegjësimit të femrave në Gjirokastër për të kryer mamografin. Mjeku Ermir Mahila ju shpreh se gjatë gjithë muajit prill kanë kryer kontrollin rreth 60 gra, ku 2 raste kanë qenë me patologji shoqëruese. Qeveria shqiptare dhe Ministria e Shëndetësisë vendosi që përveç muajit tetor edhe muajin prill ta kthej përqarkun e Gjirokastës në muajin e depistimit për kancerin e gjirit. Aktualisht, deri në këtë moment që po flasim, që ka kaluar muaj prill, në spitalin tonë janë paraqitur rreth 60 gra nëna, të cilat kanë marrë shërbimin tonë. Nga këto 60 raste, të cilat është një numër i vogël disi, 2 rastet kanë qenë me patologji shoqëruese. Ideja kryesore qëndron në faktin që këto të dyja gratë janë drejtuar pranë Spitalit Onkologjik në Tiranë për të vazhduar me ekzaminimet e mëtejshme në mënyrë që shërbimi të jetë i plot edhe besoj janë drejt trajtimit të mëtejshëm. Mahila ndër të tjera theksoi se çdo grua duhet të bëjë vetë kontrollin e gjirit dhe të kryejë mamografin për të diagnostikuar sa më herët dhe për të marrë mjekimin e duhur. Unë i bëj në thirrje të gjithë grave dhe nënave të qarkut Gjirokastës, domethënë të gjitha rrethave kryesisht përmet TPL-n Gjirokastër, të paraqiten pranë institucionit ton në mënyrë që shërbimin që kanë të shtrirë gjatë gjithë vitin të mundohen të realizojnë. Kryesisht e kemi ulur edhe diçka moshën e paraqitjes, domethënë rreth 35 vjeç, 40 vjeç edhe deri në moshën 60 e lartë. Çdo femër duhet të ndërgjegjësohet jo vetëm në tetor, që është muaji i kancerit të gjirit, por gjatë gjithë vitit. Në rrugën Çajup Topov vazhdojnë punimet me intensitet të lartë nga firma zbatuese për të përfunduar brenda fateve kohore. Tashmë është drejt përfundimit faza e parë dhe pritet që të nisë shtrimi i shtresave asfaltike. Ky investim i Bashkisë Libohovi financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit është i ndarë në 2 faza dhe pritet të përfundojë brenda një viti. Gjatë kësaj periudhe në rrugën Çajup Topov po vazhdojnë punimet nga firma ndërtuese. Aktualisht sipas inxhinierit të Bashkisë Libohov Nelson Seido, ka përfunduar hapja e trasesë dhe shtrimi i të gjithë në shtresave të rrugës. Sipas tij, këto punime do të sjellin një përmirësim të dukshëm në infrastrukturën e kësaj zone. Kanë përfunduar pjesa më e madhe e punimeve, kanë përfunduar hapja e trasesë, shtrimi i të tërë shtresave të
të rrugë, nën shtresave të rrugës dhe mbetet vetëm për fazën e fundit që është shtrimi i shtresave asfaltike. Ky investim i realizuar nga Bashkia e Liboovës përmes një programi të përbashkët me Fondin Shqiptar të Zhvillimit ndahet në 2 faza. Është duke u zhvilluar investimi. Është duke u zhvilluar, ka ngelur vetëm shtresa asfaltike në rrugën Çajuk-Topov dhe vazhdon hapja e trasesë së rrugës për pjesën tjetër të rrugës deri në fshatin e Poliçanit. Ajo varet nga ecuria e punimeve që ka firma. Nuk mund të them për një datë fikse, po besoj që brenda 3-4 muajve besoj mund të arrim për ta mbyllur të gjithë unazën e Zagorisë sipas projektit. Investimi në rrugën Çajuk-Topov përveç se do të lehtësoj jetën e banorëve të fshatrave të zonës, do të nxjisë edhe hapjen e bizneseve të reja. Veis Basha është blegtori nga Lazarati që po rritë çdo vit të numrin e krerëve të imtave. 60 vjeçari e nisi si fillim me 50 kokë të imta, ndërsa sot ai mbarështron mbi 300 kokë dele, duke u bërë një shembull i përkushtimit dhe punës së palodhur në blegtori. Vezir Basha nga Lazarati, 60 vjeç, prej më shumë se 2 dekadash, merret me blegtori duke u kujdesur për rreth 300 krerë bagëti të imta. Në fillimet e tij, ky aktivitet nisi me vetëm 50 krerë, por me punë dhe përkushtim arriti ta zgjerojë ndjeshëm. Kam një 300 krerë dhe kam në 20 vjeç kujdesem. Fillova me 50, pastaj kam arritur te 300 tani. Pak na pak vajtëm atë. Basha tregon se si është një ditë e zakonshme pune për të. Nga mëngjesi herët deri në orët e vona, çdo moment i ditës është i lidhur me kujdesin ndaj bagëtive. Një ditë ime nis që në ora 5 i mëngjesit, që çojmë që i mjelëm, i bëjmë, i rregullojmë. Edhe një herë në 11 të darkës në stop në këtë punë jemi, me familjarisht jemi. Një ndihmë për të mbetet edhe skema e subvencioneve, edhe këtë vit ka aplikuar dhe shpreson të dalë përfitues, në mënyrë që të mbështes vazhdimësinë e aktivitetit. Kam aplikuar dhe kam marrë dhe këtë vitet e kaluara edhe si vjetë për subvencionet, 1 metë flasë. Edhe si vjetë shpresoj se do të marrë, pa 12.000 për krere ka të imtat. Po na ndihmojnë diçka, nuk na marrën aja për mirë është, nuk është keq. Po do ishte mirë, nëse do të llogarisin koston dhe ata, na ndihmojnë akoma më mirë. Në mbyllje, ai shpreh dëshirën për të shtuar numrin e krerëve, por vështirësia më e madhe që e pengon është mungesa e fuqisë punëtore. Kjo e detyron të ruajë të njëjtin kapacitet pavarësisht ambicieve për zhvillim. Në një kohë kur shumë zanate po humbasin, ai ka zgjedhur të japë jetë njërit prej tyre duke e kthyer në pasion të përditshëm. Jani Zhaka nga Përmeti shtron rrugë dhe ndërton me guret e lumit Vjos, një mjeshtëri që e ka ushtruar edhe jashtë vendit, por që sot dëshiron ta zhvillojë më tej në vendlindje. Shtrimi i rrugëve me gur të lumit Vjosa është kthyer në pasion për përmetarin Jani Zhaka. Ky 49 vjeçar rrëfen se këtë zanat e ka ushtruar edhe gjatë viteve të emigracionit në Greqi, ku e mësoi edhe e përsosi mjeshtërinë e tij. Kam bërë Greqi dhe kam bërë punë të ndryshme. Edhe këtë punë e kam bërë, kam skalitur dhe gur, lloj punë. Jam ustar në Burbuqosi. Se kam marrë emrin akoma. Punoj me ditë do të paguaj me si punëtor dhe bëj punë ustajt. Ka kërkesa për punë të tilla? Po jo dhe shumë po ka. Është punë e vështirë të punosh me gur? Patjetër, është punë e rëndë. Guri i rëndë. Ç'lloj guri? Guri lumi. Punën e bemleve. Ku do të na çojnë edhe atë që të dimë dhe mësojmë. Se do të mësojmë se të marrim blekun. Do jetojmë. Se kemi problem. Nuk keni problem për punë. S'është problemi punës. Edhe po se ditë po të këshilloj tjetri të divesh mendje do ta mësosh. Se njerëzit nuk kanë lindur me çka kanë dorë, kanë mësuar që janë bursallar, apo s'është. Ai tregon pse ka zgjedhur të punojë me gur, jo vetëm për shtrimin e rrugëve, por edhe për dekorimin e ambienteve, duke kthyer këtë punë në një formë arti. Kjo është natyrale, guri është natyral. Betoni i zgjedhë çka brenda. Prodhimi i çimentit çka mesesh i berber. Kemi katë as ka dy mesesh, se di se mesesh bet, nuk marr vetë ato gjëra. Se guri është natyral. Pse çfarë vetë 100 vjet, 200 vjet, 300 vjet vetë këtu. Muni me gur ka kursim, se bën një herë edhe se lëvizme. Po të keni kërkesa ju do punoni me gur gjatë gjithë muajve të vitit? Patjetër.
Jani shpreh dëshirën për të zhvilluar më tej këtë zanat, për ta bërë më të njohur punën e tij, përveç përfitimeve ekonomike. Ai e konsideron këtë punë si një pasion me vlerë të thellë shpirtërore që e plotëson dhe e frymëzon çdo ditë. Ishim në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë miru pafshim.